Vjen sinjalizimi, niset David Marku, provon, por dhe në këtë goditje, Arber Jata reagon, dhe të bële dërgo në goditje këndi, brazot dhe numri tyre në 1-1, ndihim përsëri momentin e goditjes së David Margut, shkoj shumë pranë golit, por e lexon mirë goditjen dhe trajektorën e topit, portieri Arber Jata.